Ti duash të jesh vërtet rrinjtë e kurios që erdhe të na vizitosh ne, sepse ne jemi pinguinët. Dhe ne jetojmë në një vend shumë të ftohtë. Çfarë do të thotë që këtij prapë jemi pritur këtu? Në Antarktik. Vendi më i ftohtë në botë. Unë jam pinguini drejtues këtu dhe jam më i madhi i familjes. Ndoshta për ty është shumë ftohtë këtu, por trupi ynë është shumë i ngrohtë për brenda, që na ndihmon shumë me të ftohtin. Por jo vetëm kaq. Pinguinët, siç po e shikon ti, jetojnë në grupe të mëdha që quhet familje. Dhe pastaj kur bën shumë ftohtë, ne bashkohemi të gjithë së bashku dhe kjo na ndihmon që të rezistojmë. Trupat tanë janë mbuluar komplet me pupla, por ato janë shumë të vogla dhe mezi duken. Unë po filloj që të kem uri. E çuditshme apo jo? Se pinguinët janë shpendë, dini? Dhe krahët tanë janë shumë të vogla për të fluturuar. Por ne i përdorim ato për të ndatuar shumë shkëlqyeshëm. Dhe kjo është e papaarë. Super zhytja apo jo? Në timi unë ndihmon për të gjetur ushqimi. Që janë peshqit, aragosat dhe kalamarët e vegjël. Dhe këto kreatona gjithashtu na ndihmojnë për t'ju larguar kafshëve që duan të na hanë neve. Si për shembull foka. Është vërtet shumë ftohtë. Unë duhet të kthem të tjerët përsëri. Kjo ishte vërtet e mirë. Mirëpafshim.